dar. Decret på den på Jans beredar. Ni et vatte mir tui, ekere ku. E vene tui, o bare tui punu. Per recepin o vadi alderi.
që dha jetën një krovësi. Indisa fjallu a për kyrpeci, a do t'kete o najher naj shpres. Një vend të nino për me vdek, e mos me marrë ma kurre rrug të botes, e mos me vdek e marrë rrugve të Evropes. Sot uroj i ozdo mergim tash,